Ora News bulon pamjet ekskluzive të ekzekutimit me 30 plumba të Ridvan Ramazanit i njohun dryshe dhe si i forti i shkodrus. Ky është momenti ku duel me Hmedaj zbret nga një Benz Mercedes në gjurë të zez me targa AA 259 BA dhe në duar mba një Kalashnikov ku filon të qëlloj në drejtim të Ramazanit i cilin do në timonin e automjetit i BMW X5. Si pas pamive filmike, por edhe dëshmi së dhënë në polici nga Milkior Gjoka, i pari që ka qëlluar me një pistolet të të, ka qenë Ridvan Ramazani dhe më pas ka zbritur nga makina dhe është kundur përgjigju me lumë plumbash ka duel me Medaj. Kamera dhe siguristë një karburanti pran vendit njëjarjes, kanë sil dokumentimin e plot të dinamikës së krimit ku të qartë, se duel me fillimisht ka hapur zjarë në pozicion balor, Nërsa me njëherë pozicionohet në pjesën e pasme të shoferit nga anaj majt, ku në një distancë rreth një metër ka vijuar të qëlloj me breshëri në drejtim të Ridvan Ramazanit, duke e lëna të të vdekur në vend. Duel Mehmetaj shfaqet shumë i qetë pas kryrës së krimit, ku u kthehet drejt makinës që drejtohet nga vla i ti, hyda jet Mehmeta duke ja bor me dorë këti fundit që të largohet së bashku me shokun e ti, Milkyor Gjoka. Si pas policis, Mehmeta ka qëluar plot 30 plumba. Pas kësaj skena, Duel Mehmeta është larguar me këmbë, me kalash në dorë, duke e hyrë në ambjendet e karburantit dhe kërcënuar dy punojësit që të mos mostregonin azje në polici për që farë ata kishim parë. Ta shmë kur kanë kaluar dy muaj e gjysmë nga një e rëndë autori i krimit, Duel Mehmedaj dhe Vla i ti, Hydajt Mehmedaj, vjojnë që të jenë në kërkim nga policia ndërkohë dyshimet janë se të dy mund të jenë larguar në Malinezi. Personi vetëm që ndodhet në burgë është shoku i tyre, Milkjor Gjoka, i cili nuk ka pranuar autorësinë e krimit, duke treguar se një nga plumbat e qelluar nga Ridvan Ramazani, përpaksa nuk i kishte marr jetën, pasi kishte depurtuar në xhamin e parë të makinës dhe ishte ngulur në kabinë. Ngjarja mes vëllezërve Mehmetaj dhe Ridvan Ramazanit ndodhi për shkak të një konflikti banal mes djalit të Ridvanit, Elhad Ramazanit dhe Hydait Ramazanit, i cili mungesën në e 28 nëntorit 2020, së bashku me Milkior Gjokën, po ktheheshin nga fshati Fisht, ku kishin blerë pula detit.